Petrit, mirëmbrëma. Mirëmbrëma gjithë dhe. Ju jeni me origjinë nga Kosova, pra vendyni vogël, ponzierë, artistë mëdhej. Si e keni pritur këtë lajmë për antarësimin tuaj në Akademinë Gjermane? Po, faleminderit. Me thonë drejtën, jam shumë i gëzuar, edhe shumë i mirënjohës ftesë për këtë ftesë Akademisë së Arteve të Botës të Kolnit. Është një shans shumë i mirë që ti bashkohem mendjeve edhe aktorëve më me thonë prej gjithë botës, cilët janë zgjedhur që si antarë të bëjnë vizionin, programin edhe të kontribuojnë në, do me thonë, vizionin akademisë. Kështë që... Ju mund të konsideroni një ambasador i ri artit Kosovës në botë. Si do të promovoni artin e kulturën e Kosovës nga ky pozicion i ri? Po, me shumë knatësi do të kontribuoj që eksperiencen cilën e kam në punën edhe projekteve të krijuara në Kosovë, po edhe në vende të tjera në përbot, ta sjell në programin e akademisë. Shpresoj që të dhoni kontribut që të jem urë lidhse edhe të paka shumë të kontribuoj që ndoshta edhe me Akademinë e Arteve në Kosovë, po edhe me skenën e artit në Kosovë, që të krijojmë sa më shumë lidhje dhe mundësi të reja. Ne e dim që Kosova është njëri prej vendeve më të izoluara në Evropë, por jemi pjesë e Evropës dhe kontribuojmë në mos shumë të madhe në kulturën edhe në gjitha aspektet. Do me thonë pse jo edhe t'i shtojmë këto lidhje me një vend edhe me një institucion tjarë zakoshëm që është edhe Akademia e Arteve të Botës në Kolnë. Të drejtë, faleminderit, suksese në punën tuaj të re. Faleminderit edhe juve.